Në mbledhjen e sotme të qeverisë, miratuam një ndryshim në VKM 419 që lidhet me dëmshpërblimin e ish të përndjekurve politik. Ndryshimet e propozuara nga Ministria e Financave së pari konsistojnë në heqjen e dëmshpërblimit të kësteve, pra të kësteve në 8 këste të barabarta. Nga ana tjetër, kemi marrë vendimin që për të gjithë ato pagesa, të cilat janë në vlerën deri në 1 milion lek, do të bëhet pagesa me këstin e radhës. Nëpërmjet këtyre ndryshimeve të propozuara, Ministria e Financave parashikon që brenda 4 apo 5 viteve të bëjmë shlyerjen e plot të 6.000 dosjeve nga 10.360 që janë në total. Gjithashtu, këto ndryshime kanë edhe disa avantazhe të tjera. E para lidhet me pjesën e procesimit të pagesave, do të ketë një procesim më të shpejtë të pagesave. Në qoftë se sot kemi një procesim pagesash nga kësti në këst, i cili varion nga 3.5 deri në 4 vite, me ndryshimet e propozuara nga Ministria e Financave, koha e pagesave ndërmjet kësteve do të shkurtohet nga 2 deri në 2.5 vjet. Gjithashtu, këto ndryshime do të sjellin edhe nevojën për të shtuar fondin për dëmshpërblim ndaj ish të përndjekurve politik, që për vitin 2026 është në masën 1.5 miliard lek apo 15 milion euro. Pra, ndryshimet e propozuara jo vetëm do të rrisin eficiencën e pagesave për ish të përndjekurit politik, por nga ana tjetër do të përmbushim edhe një detyrim moral që kemi ndaj kësaj kategorie si dhe familjarëve të tyre.